Shpeshherë përdorim fjalën niyet. Edhe kuptimin e kësaj fjale, më të kishim pasur dëshirë ta ndëgjojmë. Pa dyshim, apo këton se ne në gjuhën tonë Shqipe kemi shumë disa fjalë të cilat janë prej gjuhës arabe. Jo rastisht do thot janë ato fjalë, pra të thyë se feja është ngushtë e lidhë do thot me jetën e njerëzit. E pastaj kur është ngushtë e lidhë me jetën e njerëzit, edhe fjalë do thot i përdor ashtu në original që shkanë ardhur në fjalët e Allahut në Kur'an apo që shkanë ardhur në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në sunetin e tina. Fjala niyet do thot padyshim do thot është fjalë arabe, të cilën fjalë nëse e përkthej në Shqip, do më thonën, kur dikush vendos për një qështje, apo e ban plan për me bon një pun. Dhe thot vendosja për me kry një pun, apo me bon dhe thot një vepër, dhe thot kësaj i thojnë njet. E tash, njeti është ajo qka e dalon punën, se ajo pun është dhe thot ibadet, adhurim, apo ajo pun është adet, apo tradit. Dhe thot me anë të njetit, apo me anë të qasaj vendosjes, apo bindjes, të cilën e kemi thellë në zemrat tona, ne bojna dalim mes punve, se këtë pun a e ka bo për adhurim, apo këtë pun a e ka bo, dhe thot, për tradit, së kur shka është, dhe thot, tradita në për vendet tona. Pra të rësujet, dhe thot, kur folmi për njetin, njeti është një qështje e madhe, së kur shka u përmend, dhe thot, në fillim të këti emisionit, se ka shumë prej dietarëve islam të cilët e konsiderojnë do thotë këtë hadith një të tretën e dinit islam se secila punë e cila punohet pa mos u bën niyet do thotë nuk pranohet te Allahu Azza wa Jall. Sikur që ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku tregon rastin e atinëve të cilëve Allahu Azza wa Jall ju ka dhënë pasuni. Ka dhënë herë puna e niyetit apo puna e vendosjes apo puna e qëllimit e shtin njeriu me fitu sevape edhe pa e punu hiç punën. Ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot njeriu i ka dhënë Allahu azza wa jall pasuni e ai atë pasuni e harxhon në rrugën e Allahut azza wa jall. Ki njeri do të shpërblehet për atë shpenzim të cilin e ka bënë në rrugën e Allahut azza wa jall. Por dikujt Allahu azza wa jall nuk i ka dhënë pasuni, por ai me mendimin e tina apo me niyetin e tina apo me vendosjen e tina thot në zemrën e tina sikur mua Allahut më kishte të dhon pasuni, edhe unë do ta kisha harxhue pasunin, sikur çka e ka harxhue do thot filani apo fistek. Ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fahuma fil ajri sawa. Këta të dy njerëz në shpërblim të Allahu azza wa jall janë njësoj. Sikur ai çka dha për hir të Allahut azza wa jall, po edhe sikur ki çka nuk dha, por niyetin apo qëllimin e pat që edhe ki me shpenzue do thot në rrugën e Allahut azza wa jall. Ashtu që njeti është ajo pika kryesore që ka ban me udalue veprat e tana për para madhnisa Allahut Azza wa Jall. Dhe thotë kur njerju e ban njetë për hirtë Allahut Azza wa Jall me kry ndo një pun, atëherë ki njeri dhe thotë e ka shpërblimin të Allahu edhe me këtë vepër do shpërblehet kur dalim për para madhnisa tina. Pikrish dhe të ishim dalër pak më të even ndoshtë edhe këtu se qështja e njetit. Shpesh herimi mësuar dhe ndëgjojnë dhe thotë e populata se njetin e bëjnë me zë. Cili është kuptimi njetit dhe si duhet të bëjnë? Shqyqoni, dhe thot, ashtë prezente ajo, sidomos në faljen e namazit, kur dikush donë me o faljen, e ban njetit me zanë. Dhe thot, një tradit e tilë nuk ka qenë prezente në kohën e Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, po asë që është e përmend në për librat, të cilat librat dhe thot faljen për qështjin e fikut, apo për qështjin e hadithit, apo për shkencat fetare. Dhe thot, njeti është qështje e zemrës, dhe thot nuk është çështje e fjalës. Ashtu që çdo gjë duhet me u bën niyet me zemër. E çata çka ti e bën niyet me zemër e kupton vetëm se Allahu Azza wa Jall. Ndërsa të bërit niyet do thot me fjalë, sikur çka do thot tradit, të na është risi në fe, gjë e papëlqyeshme apo e papreferueshme, do thot prej fukahave apo prej dietarëve islam. Do thot kur bëjmë niyet, duhet me bën do thot me zemër, se secila punë do thot niyetin e ka në zemër. E nuk e ka dhe thot në fjalë, për atë arsye se ajo që ka është në zemër dhe shpërplehet të Allahu fuqiplotë.